أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا أدوان إلا على الظالمين. وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، فلندريم يتقن الله سبحانه وتعالى دا صلوات دا سلامت شوفشين بنيريون متزجيدون بشبيرتين متباستر بنيريون متزجيدون روزلين توكسور بمحمد صلى الله عليه وسلم بفاميلين تي تندرشم بشوك تي في سنيك دا بتي ثاتات تسيلت أنديكين روغن تي ديرين ديتن أجيكيمت. Vlezër të ndarshëm, vazhdojmë me zinxhirin, me serialin e ri të dersëve që është yjet ndriçues, ku do të marrim nga biografia e disa dietarëve, nga tabiinët, nga dietarët të cilët kanë qenë adhurues të mëdhejt të Allahut subhanahu wa taala, për disa asketa, për disa dietarë që kanë qenë të sinqert dhe kanë lënë tragje në jetën e tyre, që ti marim për shembl dhe udhëzim si pas udhëzimit të tyre, ku ata kanë marë shembl nga pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam dhe nga sahabët që ishin generata e parë më zgjedhur e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Me ne sot do të marim një dietar i madh, një muhadith i madh i hadithit, një dietar i madh i hadithit, një faqih, një thikat, një djetar i cili është prej transmituzve të fort të hadithit, ku Allahu subhanahu wa ta'ala enderoj këtë tabiin, këtë djetar, me duke ja bashkan gjitur nesebin, familjen e ti të zgjedhur, fisin e ti shumë të zgjedhur, prej një familjes shumë të lartë, prej një edukim, prej edukimeve të mëdha, ku Allahu subhanahu wa taala ja mundsoi që të bëhet dietar dhe të jetë nga kifisi i zgjedhur, ku ishte i familjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ku ishte një dietar i cili me të vërtet shpërndajti ilmin e tij, bëri thirrje në rrugën e Allahut subhanahu wa taala dhe i zgjedhi rrugën e kërkimit të diturisë, ku mori diturinë nga Aliu radhiyallahu anhu, ku mori nga Zuberi ibn Awami, ku mori nga Esma bintu Umejs, ku mori nga Zuberi ibn Awami nga baba i ti, dhe ishte prej talebeve të veçant, prej djetarës e madhe të hadithë dhe të fikut, nga Aishja radiallahu anha, e dashura e të dashurit të Allahut Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam. Dhe ishte prej djetarëve të mëdhej të hadithë dhe të fikut, ku e mërtua nga 7 fukahat djetar të Medinës që ishin më të zgjedhur, prej tyre ishte kri djetar i madh, ki imam i madh, që Allahu subhanahu wa ta'ala e sprovoj, si që do të shohim në vijim, ki ishte sprova të mëdha, por ki ishte durimtar, sabërli në sprovat, në telashet, në problemet në jetën e këti djetarit të madh, rahimehullahu ta'ala. Ki djetar i madh quhet Urwatu ibn Zubair. Urwatu ibn Zubair është Urwa, djali i Zubairit radiallahu anhu. Kush ishte Zubairi radiallahu anhu? Ishte nga 10 të përgëzuarit me gjennet, ishte hawari i nëbi alayhi salatu wasalam, ishte njeriu më i afër, hawariu i cili shpata e parë e cila u ngrit për hir të Allahut në Islam ishte shpata e Zubair ibn Awamit radhiyallahu anhu, ku ishte nga grupi i parë të cilën e pranon Islamin, ishte baba i tij Zubairi radhiyallahu anhu. Allahu subhanahu wa taala bashkoi këtij personit që të ketë bab, një bab të dalluar që ishte prej sahabëve më të dalluar të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që ishte për njerëzve më të afër, po ashtu Allahu subhanahu wa taala ja hapi diapazonin e diturisë, po ashtu ishte prej të njerëzve të devotshëm dhe njerëzve asketa, por kjo nuk i bën dobi njeriu nëse nuk ka besim në Allahun. Nuk i bën fisi i tij i lart dobi, ashtu siç ka thënë Allahu subhanahu wa taala në Kur'an,
ejuha nasu inna khalaknakum min dhekerin wa untha, o ju njerës, ne ju krijuam juve nga një burrë dhe grua, pra nga Ademi a.s. dhe Hava, wa gjale bejnëkum shuuban wa kabail, dhe bëri mes jush popuj dhe fise, wa kabail, li te arafu, qëllimi kryesor është për të njohur ju në rëmës veti, akramakum inda Allahi atqakum, për më i afërt, më i ndershëm tek Allahu, është ai i cili ka takvëllëk, ka devotshmëri tek Allahu subhanahu wa taala. Pra, nuk ka dallim mes arabit dhe jo arabit, nuk ka dallim mes të huajt dhe arabit, nuk ka dallim mes të bardhit dhe të ziut, nuk ka dallim mes të pasurit të varfërit, nuk ka dallim mes popujve dhe popujve, por më afërmi tek Allahu subhanahu wa taala, ai mizani peshor i Allahut është akrabukum inda Allahi atqakum, më i devotshmi tek Allahu është ai më i afër. Nuk i bëri dobi Ebu Lehebit, i cili ishte haxhi i pejgamberit alayhis salam, por vdiq si mushrik edhe Allahu subhanahu wa taala ja shpalli një sure duke qenë gjallë, duke përgëzuar me xhehenem. Duke i thonë tabbat yada, qoftë i shkatruar Ebu Lehebi, edhe grua e tij e cila barte thera, Allahu do të thonë çka e tregoi se vendi aty është në xhehenem. Nuk i bëri dobi edhe pse ishte nga paria e Kurejshitëve Ebu Gjehli, po nuk i bëri as dobi Umej ibn Khalefit edhe të gjithve të cilët ishin mushrik në atë kohë, por mëse afërmi tek Allahu subhanahu wa taala është ai i cili është më i devotshëm tek Allahu azza wa jall. Gjyshja e Urwa ibn Zubairit, që thash është një familje, një fis shumë i lartë, që është Safia të bintë Abdul Muttalib, është Safia e bi Abdul Muttalibit, ku pengamberi sallallahu aleyhi wasallam Safia në kishte hal, dhe të thot Safia, gjyshja e Urwa ibn Zubairit, ishte hal e pengamberit aleyhi wasallam, dhe ishte nana e Zubair ibn Awamit radiallahu anhum, dhe nana e ti ishte bia e sinqert, e bia e të sinqertit, kush Esmaja binte Ebu Bekr. Esma e bia Ebu Bekrit ishte pra nana e kujt, nana e Urwa ibn Zubairit. Pra Allahu ja bashkoj me babën e ti më të zgjedhur nga të përgëzuarit me xhennet, dhe ti ishte gjyshja e ti, ti ishe hala e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, po ashtu dhe Esma e cila ishte bia e Ebu Bekrit, e nuk ka çka të flitet për Ebu Bekrin, për Siddiqin i cili e ka marrë epitetin e Siddiq në kohën e pejgamberit alayhis salam, i cili ishte njeriu i dytë mas pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nana e tij Esmaja ishte një grua e ndershme, një grua fisnike, ku pejgamberi alayhis salatu wasallam e quajti dhatu mantiqain, e quajti dhatu nataqain, do të thonë çka, pronarja e dy skutaçeve. Do të thonë çka, kur pejgamberi alayhis salatu wasallam kur bëri hijret prej në Mekën në Medinë dhe undal tek shpera Thaur, dhe Esmaja ishte ajo e cila ja bjente ushqimin pejgamberit alayhis salam në ato situata të vështira, duke hik nga mushrikët, dhe ishte shtatzane me vllahun e tij Abdullah ibn Zubairin, dhe e këputi atë skutaçin e tij në dy pjesë, një për ushqimin e pejgamberit alayhis salam dhe një që e lidhte për barkun e saj, që çonte në ato kodha, në ato vështirësi, dhe pejgamberi alayhis salam e quajti dhëta nataqain, do të thonë do jetë di skutaçe apo di liza të skutaçe do të ketë në xhenet. Për atë e quajti dhëto nataqain. E kanë quajtur Esma e binte Ebu Bekr radhiyallahu anhum. Pra ishte nga një familje, me të vërtet një familje shumë e ngritur, shumë e madhe, ku Allahu subhanahu wa taala e bëri që të jetë ki tabiin i ndershëm, Urwa ibn Zubairi, ti përket kësaj familjes të madhe, të ngritur në fis, në islam, në devotshmëri, dhe të jenë njerëzit të cilët kanë sakrifikuar më shumë për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Është normal që dalin edhe fëmijët që i ka pas Zubairi ibn Awami, sikur Musab ibn Umeri, sikur Abdullah ibn Zubairi, sikur Musab ibn Zubairi, sikur Urwa ibn Zubairi dhe tjerë, djemët e Zubairi ibn Awamit ishin nga me të vërtet u dallonin me dituri, u dallonin me trimëri, me xhihadin e tyre në rrugën e Allahut,
ku i kishtin marë disa cilësi të babës e ti të Zubejr ibn Awamit radiallahu anhu. Ku Zubejr ibn Awami e kishtë djalin e ti Musabin ku umbit në Irak në luft, po ashtu umbit edhe djali i ti Abdullah ibn Zubejr në Qabe ku e mbiti njëri nga bashkëpuntort e fisit të Beni Umejës në Qabe Abdullah ibn Zubejrin. E Zubejri radiallahu anhu, si që thamë baba i këtira El Awami, ishte njëriu i cili e kishte mbrojt pejgamberin alayhis salam. Ishte shpata e parë që ishte ngrit në islam, e nga fitnet kur ndodhen në kohën Aliut radiallahu anhu, si që kemi cekur në disa derse, se ka ndru jetë duke e ka mbytur një Ibn Gjurmuz, i cili ka qenë nga Irani, nga Persia, ku nuk i del për bal, po e mbyt, du me thonën, pas shpine, dhe ja merë shpatën dhe shkon të Aliu radiallahu anhu dhe të kreno dhe thot e mbyta Zubejrin. E mbyta Zubejrin dhe kjo shpata e Zubejrit. Qka kur ndëgjoj Aliu radiallahu anhu i tha, nuk doli as ta shikon. E ka mbytur kanë një person i cili përgëzu me gjenet dhe ju tha parijës e ti, shkoni dhe lajmërojni Ibn Gjurmuzin dhe të regojni se e kum dëgju pejgamberin alayhi salatu wasalam duke thonë, Katilu bintu Safia finnar, përgëzoni mbytësin e birit të Safijës, pra Zubejrin, me zjarë të gjehenemit. Ai që e mbytë, pra është në zjarë të gjehenemit. Pra ki ishte baba i Urwa ibn Zubejrit radiallahu anhu, që ishte njeriu i afërt me Aliun radiallahu anhu, që ishte njerëzit që kishin, kur pejgamberi alayhiselam kishte nevoj për diçka shumë të rëndësishme, ishin ata specialca që shkojshin që e kryshin punën, ishte prej tyre Zubejr ibn Awami dhe Aliu radiallahu anhu. Urwa ibn Zubejr ibn Awam ibn Khuwailid, i cili është emri i tij ibn Abdul Uzza al ibn Qusay al Qurayshi, është nga familja Quraysh, pastaj al Medani, se cili ka lindë në Medinë dhe ka jetuar në Medinë, është quajtur një nga 7 fuqahat më të mëdhenj dietar të Medinës, rahimahullah. Lindi në vitin, sipas disa historianëve, në vitin 23 sipas Hijrit, do më thonë në kohën në vdekjen e Omerit radiallahu anhu, ku e mbyti Ebu Lu'lel Mejusi, njëri nga persianët, ose disa për tyre kanë thënë se ka lindë në vitin 29 sipas Hijrit, do më thonë 6 vjet kur e ka pas khilafetin Othmani Dhun Nureini, do më thonë Othmani khalifja i tret i muslimanve. Pra ka marr ilm tek çishtashte shumë nga sahabët, dhe më së shumti që ka marr ilm ka marrë tek Aisha radiallahu anha. Ka ndodhë një ndjodhi shumë interesante me këtë Zubejr, me thmit e Zubejr ibn Awamit, që ishte njëri nga ta Abdullah ibn Zubejri, thot pas namazit e jatsijës, umblodhën 4 shok që ishin në mosh të rej, në rini. Njëri nga ta thot ishte Abdullah ibn Zubejri, që ishte vllai i tij, pastaj ishte Musab ibn Zubejri, ishte Urwa ibn Zubejri, dhe i katërti ishte Abdul Melik ibn Mervani, kur ishin në moshën të rej. Umbledhën Qabe dhe duke bisedu e pyetën njëri tjetrin, çka është mendimi jit, ardhëria jite, çka mendon ti, çka planifikon ti që të arish? E pyetën spariher Abdullah ibn Zubejrin, tha unë kam dëshirë që t'jem emiri Mekës, t'jem udhëheq në Mekë dhe t'i udhëheqi muslimanët dhe t'gjikoj me drejtësi. I tha mirë, tha ti, tha qka dëshiron o Musab ibn Umejr, tha unë dëshiroj që t'jem udhëheq emir i Irakut dhe t'i martoj di vajza që njona nga ta ishte Aisha e bija e Talhës dhe Sukejna ibn Husejn ibn Ali, Sukejna e bia Husejnit të birit të Aliut radiallahu anhu. Dhe i treti nga këta Melik ibn Marwani tha unë dua që t'jem mbret i Shamit dhe t'ju udhëheq i kretë shtetet e Shamit, t'jem mbret i muslimanve. E kur erdi radha të Urwa ibn Zubejri të kitë tabini ndershëm, tha unë wallahi nuk e dua së mbretrin e Hijazit prat Mekës, as nuk e dua mbretrin e Irakit, e asë nuk e du mbretrin e Shamit, por e lusë Allahun subhanu tala që Allahu të mbën djetar
dhe t'i jap diturin njerëzve dhe të përfitojnë njerëzit nga unë dhe t'jem i zgjedhur nga djetartë që kam dëshirë që Allahu të mpajis me dituri dhe të përfitojnë muslimant nga unë. Thot transmitu si kaloj koha. Pas një kohë thot Allahu subhanahu wa taala çdo kuj prej këtyre katërve çka patën dëshirë Allahu thot ja pranoj dëshirat. Njëri nga ata thot i cili ishte Abdullah ibn Zubejri thot u bo emir, u bo domethën përgjegjës i Mekës i Hijazit. Dhe Haxhaj al-Thaqafi luftoi dhe e mbyti në Qabe. Subhanallah. Kur erdh Haxhaji që kishte mbit me qindra mia musliman, Haxhaj ibn Yusuf al-Thaqafi del nona e tij Esma bint Abu Bakr e përgatit djalin e tij për me dal luftë. Edhe i thot oj non, kum ni thot se Haxhaji është shumë i keq, është masakrant, është njëri i cili ka bë tortura dhe masakra të mëdha. Edhe po frigona se ka thonë se ka me të lidh, ka me të masakru dhe ka me të lidh para kretve. Para me në këtë trimresh i cilë është edukuar në familje, i qka i thot, o biri em, thot kur ta presh kurbanin apo delen, e ndin dhimëtën në atë moment, pastaj e repe e bone copa më nuk njën kur gjo. Dhe më thonë, qka nana e ti e stimulon deri sa mbytët në qave, dhe më thonë kush djali i saj, apo vlaj i Urwa ibn Zubejri, Abdullah ibn Zubejri në qave. Pastaj, dhe më thonë, thot për Musab ibn Umerin, Allahu ja mundsoj që të bohët emiri Irakut. Edhe vërtet e martoj Aishën bintën bijen e Talhës dhe e martoj qikën e Husenit ibn Aliut, thot dhe e mbytën edhe atë në Irak. E sa i përketët Abdul Melik ibn Marwanit, vërtetet u bohë halife i muslimanve, u bohë mbreti 12 shteteve të muslimanve në atë kohë nuk ka pas askush mbi sundimin e vetë ma te i përse kush, ma te i përse Abdul Melik ibn Marwanit. E thot, qka ndodhi, thot, me Urwën? Urwa, thot, filloj i bën Zubejri të kërkon diturien. Deri sa Allahu subhanahu teala e zgjedhi dhe u bën njëri nga djetartë më të mdhi nga 7 djetartë e Medines. Thot, Muhammed i bën Saadi, thot, thikatun, ishte prej djetarve thika, ishte prej hadithe, prej muhadithinve të fortë, më prej transmituese prej zinxhirave që kishte transmetu hadithe të sakta të pejgamberit alayhis salam dhe ishte u dallonte me fikun dhe me diturinë e tij. Thot Ahmed ibn Abdullah, thot ishte prej Medinazë prej tabiinëve më të fortë në transmetimin e hadithit, prej burrave më të zgjedh të hadithit dhe ishte njeriu i cili ishte më i mbrojtur prej fitneve në të gjithë kohrat kur ishin në kohët e tij fitnet. Thot imam e Zuhriju, një prej ulemave të mëdhej të hadithit, thot ishte djetar i madh, mundë që ta krahasojsh me një det i pashtershëm, që çdo herë që mirëshin njerëzit diturin nga ai, nuk ju pakson të as uj, as shkëlqimi i detit, sikur që nuk ju pakson të dituria dhe shkëlqimi i diturijës që e posedon të krit djetar i madh të asaj kohës Urwa ibn Zubejri. Thot Abdurrahman ibn Humejt ibn Abdurrahman thot një dit për ditve thot shku me babën tem në xhami në pejgamberit alayhis salam dhe pam që ishin mbledhën një tufë madhe njerëzve rreth një njerit. Nga shumë njerëzit që mirëshin diturinë nuk e shihshim se kush është ai dietar. Edhe më tha baba jam shko shikoj se kush është ky dietar. Kur u afrova thot e pashë ishin mbledhë shumë njerëz rreth tij, thot e pashë se ishte Urwa ibn Zubejri dhe u habita. I tha baba i vet, tha pse po habitesh o djali im? Tha po habit nëse ishte Urwa ibn Zubejri. E tha pse po habitesh? Tha se ishte në moshën shumë të re. Më thonë ishte shumë i ri, në atë kohë duke qenë disa sahabe gjallë. E thot ai në mesin e tyre jepke, dhe më thonë ders. E tha o djali jem, thot unë ku mbri edhe sahabet pejgamberit alayhis salam, duke shku te Urwa ibn Zubejri dhe duke vetë mesele, njerëzit më të ditur për fejnë e Allahut, kur kanë qenë në kohën e zbitës e Kur'anit, ata e pyetshin Urwa ibn Zubejrin për mesele, disat mesele të fejes të dinit të ti. Pa ashtu, thot imam e Dhehebiu, se ka qenë një nga djetarë të mëdhej të hadithit, njëri nga hufath më të fort dhe njëri cili ka shkruajtur për sirën dhe për luftën e pejgamberit alayhi salatu wassalam, ka qenë njëri nga ata Urwa ibn Zubejri. Thot Urwa ibn Zubejri,
kërkojsh adituri, e tregon Hisham ibn Zuberi, djali i Zuberit radhanu. Thot shkojsha të sahabët, të muhajgjirë dhe të ensartë, mirësha dituri, natën edhe ditën. Deri sa, thot kishtë raste, u afrojsha në ditët e nxehta, në kohën pas dreke, kur njerëzit bëjshin kajlule, dhe më thonë koha kur pushojnë. Thot e urejsha që të trokes derë sahabiu që të del vetëm për mu, thot e pritësha në derë. Deri, thot nxehti madh, deri sa thot ajo, pluhri, thot më ka plekin ftyrën teme, dhe njëherë nga zëtsia, nga lotësia, më ka plon të kotja dhe gjumin në pragun e derës të sahabëve. Dhe kaloj, thot një person, një njëri, i cili ishte dembel në kërkimin e diturijës, dhe u afru dhe më tha, o urva, qka e duke bon? Tha i kum marë fletat, i kum pregadit, dhe pres që të del ki sahabiu, dhe të shkruj hadithet pejgamberit a.s. Tha ti, duke met në për të dyrë, duke prit me orë, duke marrë një hadith, e duke marrë dy hadithe, kur dhe arritisht ti të marrësh dituri, e dalësh e mëse para njerëzve të kalëzësht, i henes të marrë njerëzve diturit e ti. Kur ki marritën? Qështu të prit ka 2-3 orë, tha erdi koha qaj personi, tha u radhit këtë në radhët e njerëzve, ku më uzgjedh prej muftive, prej fukave, matë mëdhuj marrën fetva, edhe ai personi thot erdi thot në radhët e tyre, që të më vetë më disa mesele që ai nuk i dinte. Në thonë qka? Me sabër, me i qtihat duke kërku dituri, Allahu subhanu tali ja mundsoj që të bohët prej djetarve të cilët ishin në atë kohën prej 7 fukahave më të zgjedh të Medinës. Thot Zuhri Unioni prej muhadithinve, thot, kur arita të marrë dituri, u bona njëri nga nxënësat e Urwa ibn Zubejrit, thot, e pritësha, thot, në derë, nuk trokitësha dhe pse kisha respekt të madh që të himë brejnë ataj, thot, e nënshmojsha vetin, e përullësha vetin, vetëm se vetëm të marrë dituri, tek Urwa ibn Zubejrit. Thot dhe Allahu subhanu tala i ngriti dhe boni imam të madh, imam Zuhriun që është i njohur me hadithet, me transmitimin e haditheve të ti. Ibadeti i Urwa ibn Zubejrit ka qenë ibadet jo i zakonshëm muslimanve. Thot lexon të gjatë ditës dhe mediton të në ajetet e lexonke njot katërtën e Kur'anit, me meditim e lexim. Pastaj qatë njot katërtën e Kur'anit që lexon të ditën me Kur'an, pastaj u ngritë dhe falte namaznate me qatë pjesën e Kur'anit. Kështu që për çdo natë i binte që të lexon ka gjysën e Kur'anit. Se një të katërtën e ditës e lexonte Kur'anin qel dhe meditonte rreth ajeteve, kurse gjysën tjetër të natës, një pjesë të katërt natës, një pjesë të katërt të Kur'anit e lexonte, kështu që gjysën e Kur'anit e lexonte duke bu ibadet Allahun subhanahu wa taala. Thot Hisham ibn Urwa djali vet, thot ishte prej njerëzve që agjeron të shumë. Thot nuk di që e prishke dhe njerë agjerimin, për pos se thot në ditën e pajramave, dhe në ditët që cërësht është ndalum, është fest për muslimanët, që ajtë të agjeron. E shifësha vazhdimisht duke qenë agjerushëm, thot ishmi në uthtim, krejt thot e prishmi agjerimin, e ajtë thot nuk e prishte agjerimin, nuk na urdhron të neve që të agjerojmë, po për veti e vazhdon të domethën agjerimin, nuk kom pa njëri i cili është ishte i dhënë pas leximit Kur'anit dhe pas namazit dhe pas agjerimit. Edhe pse pejgamberi alayhisalatu vesselam na ka mësuar se agjerimi më i mirë është agjerimi i Daudit alayhisalam. Një ditë agjeronte dhe një ditë e prishte. Por nga vullneti i madh, nga ambicet e mëdha, para mendoj gjithatë ilme ka kërku ditën, edhe qëfar ibadeti ka bu natën, edhe qëfar ibadeti ka bu ditën, për atë Allahu subhanu tala i ka ngritën këta tabiin që cilët i kanë pasu sahabët e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Thot vazhdoj qështu duke lexu Kur'an, dhe vazhdoj duke agjeru, dhe vdish duke qenë agjerushëm. Dhe vdish duke qenë agjerushëm, thot kur nuk e linte namazin e natës, vetëm njëherë, një dit e kalon namazin e natës, kur, thot kur ja kanë prej kamën. Qatë ditë kërë ja kanë prej kamën, qatë ditë që ka pasë e ka falë, ku nuk e kalonën, në më thonë, qka
زبير أروة بن زبير ما أفعل دمثانا النماز para mendoje, shikoje se çfar musibeti e pret njeriu, çfar sabërlije në ptila, në sprova të lloj-llojshme që ndoshta njeriu do ta godet njëtë edhe nuk ka person i cili nuk mundet që të kalon nga kjo jetë pa e sprovu Allahu subhanahu wa taala me ndonjë sprov. Allahu çka thot? Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Laqad khalaqnal insana fi kabat. E krijuam njeriu çka me vështërsi. Më thonë, nuk mund njeriu që të kalon nga kjo botë pa e vështërsua, pa pas dhe një vështërsi gjatë botës, ose ka smuje në trupin e ti, ose Allahu ja merë në një thmi, ose i djegët shpia, ose i ndodh në dini smuje, e nuk ka mundësi, dhe më thonë, njeriu pa kalu nga kjo botë pa u sprovue. Allahu shka thotë, wa nebluakum, do t'ju sprovojnë e juve, min khauf, wa lgju, me frik, me uri, من جوي من الخوف والجوع ونقص من الأموال إذا نجا بصرية وبأنفسهم إذا ما فيتنتوية والثمرات إذا نجا فريت نجا نجا فمية تيوي وبشر الصابرين ذا برجزوي شكا أتا دوريم تارت الذين إذا أصابتهم مصيبة كل تكون يا دني مصيبة كل تكون يا دني فتكتسي قالوا إن لله وإنا إليه راجعون تك الله تينا ذا تك أي دتك فهمي Allahu subhanahu wa ta'ala dahti që të sprovon këtë robin Allahut, këtë djetarin, i cili ishte Urwat ibn Zubair, pra ta njeriu kur i godet dhe një sprov, ne ta përkujton emrin e kuj, emrin e Urwat ibn Zubair. Thot një dit për ditve, u thtova për në Sham, për të shku të Walid ibn Abdul Malik, të djali Abdul Malik ibn Marwani, të Walidi. Thot dashta dhe shkova edhe ja kërkova shpatën, kujn shpatën e vllaut tim. Që e kanë mbyt, dhe më thonë meke që e këshin marrë shpatën, kujna Abdullah ibn Zubairit. Dhe të pasi që e mora shpatën dhe rita disa dit, fillun i erdhen, dhe më thonë, musibetet këti personit. Dhe të e mora me vetin tem, djalin tem në Damask, dhe më thonë në Sham, në Sirin, atërshum, ku ishte në të ko u dheqës Walid ibn Abdul Malik ibn Marwani. Djali i Abdul Melikut i bën Marwanit. Thot dhe kishte disa kuaj që i runte special khalifja. Djali i ti kishte shku t'i shikon kuajt dhe ishte mahnit në mesin e kuajve, ku e kishte godit një kal, dhe më thonë me shqelmen e ti, e kishte godit në kok, apo thua në disa transmitime në gjoks, dhe kishte ndru jetë në vend. Dhe duke qenë në atë pozit ja bin djalin e ti, e i thonë se djali i ti ka ndru jetë. Tha, alhamdulillah, o Zot. Alhamdulillah, tha, i kam 4,000, ma more një. Nuk shkoj një kohë e shkurt, ku Allahu subhanu wa ta'ala e sprovoj me një smuje që Arabt e quajnë el ekile. Si puna e rakut. Filon t'ja haje kamën. Dhe më thonë, qka? E shef, dhe më thonë, se doktori që ishte, dhe më thonë, mjeku i persian, e shikoj plagën e ti, tha kjo është një smuje e cile është dekjepruse, edhe hecën trup, edhe mundet me ta kalp këtë trupin edhe në fund me ndru jetë. Duhet pa tjetër me ta prej kamën. Tha do të bëj sabër dhe inshallah donë Allahu që shërohet. Por nuk undal, filloj t'ja hanë edhe kërcikun e kamës, i arriti deri në gjuhë. I thanë se është shtu smundje shumë e madhe. Tha do të bëj sabër Allah. Deri sa filloj dhe ti kalbët el fakith, më thonë qka kofsha, dhe kure pase nuk ka kur një qfar rrugdalje, dhe i tha mjeku se është shumë serios dhe mund është që të ndrosh jetë, atëherë pranoj që ti prejhet krama. Mirë, krama dhe ti prejhet, për nuk ka anestezione si kur sot që është medicina. Qka duhet për mja prej kraman? I thot mjeku që duhesh t'i pish disa gota alkohol, deri sa ti dehesh dhe t'a upish vedijen, që ne, parameno, jo si kur sot, po me sharë, mi aprej kamën. E shikoj ata, tha, Wallahi, Allahu që më ka zgjedh këtë trunin, që më ka zgjedh njëri të menqëm, edhe duke ditë sa Allahu e ka bo haram,
e unë ta marë alkoholin, ta pi, e të bona i dehur, dhe më thënë, bona i të shmendur, pasi që jam i menqër, wallahi kur nuk e pi, në qovë se edhe më shkon kitë trupi, pa dhe nëse edhe vdes. Mirë, që shmi gjithë rrugdalje? I tha, rrugdalja është e vetëm unë që ka të tha. Tha, qka? Tha, kur të filloj, para me ndoj vlazni, thot, kur të filloj të falën, kur të lidhem namaz, kur të fillohëm në koncentrimin e ajeteve të meditimit, thot që atër prej ma koma. Para me në namaz, me hi njeri, edhe me ja prej koma duke u falë namaz. Neve namaz në shkon me njët në kretë venet, apëton. Para me në aq i koncentrum në ajetet, thot kur të falë namaz që atër ma prej. Hin namaz, fillon të lexon Kur'an, fillon të mediton rreth ajeteve, fillon të qanë rreth ajeteve dhe shohin se kjo është hup namaz. Për ata lira dhe anon, kanë thonë, kur ka hinë gjami, ju ka zbehë ftyra. I kanë thonë, o Ali, që pëpët zbehë ftyra? Ka thonë, pa di para kujnë e i në të dalë. Në më thonë, kur ka hinë namaz, kur ka thonë, Allahu Akbar, Allah është i maj madhi. Gjdo sen që ka është madhshmine ma, nuk ka më për mu matë masë Allah. Për ata, Allahu Akbar, në më thonë, ketë senet i lumë brapa, familje, pasuria dhe, tash jam ma Allahu në direkt. Thotë në qatë moment, kur hinë, e shojnë që u kalit namaz, fillon, thot, me shartë, t'ja prejnë kamën, edhe i bjen alivanosët. I bjen të fikt, alivanosët. Pastaj, deri sa ja prejsin kretë kamën, dhe më thonë se u konën koma, me ja prej derin në fakhid, dhe më thonë derin në kofsh. Pastaj, nuk ka pasi kërësot me ja kepë. Që u ka dasht, edhe një sen tjetër e ka pritën ma e keqë, se kjo, në vajt vlumë, me ja tha varën, mja pjekë du me thonë varën, që mështi mare infektim, edhe mështi rrëdhe gjak, t'i ndalët gjaku, ja ka në fut du me thonë në qatë pjesën, që ka i ka mbet një pjesë, në vajtë në zetë, për mja ndalë. Pas një kohë, thot, da është i Allahu që i duroj, thot, krej. Thot, Abdulmi Melikim e Mërvani, thot, nuk kom pa plak, se ka konë në kohën e moshës të shtim, thot, nuk kom pa plak, thot, masa bërlise, qaj njerë. Kër i gjytën, thot, uj, u këthjel, edhe tha, elhamdulillah o Zot. Parë në fjarë tha, elhamdulillah o Zot. I pata 4,000, ma mori një. O Zot, thot, faliminderimi ta konti, lek elhamd, mi dhave 4 pjesë gjymëtyr trupët, ma mori njënë. Faliminderimi prap, lek elhamd, hatta tërdo, o Zot. Kjo faliminderimi, deri sa ti t'jesh i knaqër. Ua lek elhamd, u ba derida dhe qoftë, knatësia jote dhe pas asaj që më ka ndodhë më kretë këta musibeta. Këta. Kush i thot njeri këta, në moment njeri, për shembull, i mendon, më shkoj koma. Ki të kundërtën, ka njës të ceke mirësi të Allahut, pas taj ka njës të ceke musibeti. Ka thonë ti mi ki dhonë 4,000, ma ki marë një. Mi ki dhonë në dy komë, dy durë, ma ki marë një komë. Nuk është problem. Ti mi ki dhonë ma shumë se sa më ki marë. E kush e thot këtë, vetëm njëri cili ka i mund djetar i madhë. Për atë, si që ka thonë njëni nga djetarët, shumë njerëzi nuk mendojnë në ata që ka e posedojnë, por mendojnë në ata që ka e ka në hupë. Shpesh herë për shemë dhe shef njëri, Allah i ka thonë shëndet, mirë baba, s'kam kërë. Tjetët të qka, mirë ama pa punë, dhe qka më duhet, shëndet, mirë jam këtë ama pa punë. Tjetët të abe, mirë këtë ama, qebe s'fmi s'kam. Ose dukush për shembull ka shtypin pak problem, thotë, ja, kur dëgjon, me shtypin, këtë që kam punë, asyrin e kam mirë, veshin e kam mirë, zemra i punon, në më thonë, këtë trupin e kam mirë, vetëm një sen nuk i cekë mirësi, që shëtë Allahu, wa in te udhë dunja me të Allah i letë vësohë, nëse mundoni të numroni mirësi të Allahut, nuk do të mundni të ja dilni në fund numrimit mirësive të Allahut, që Allahut ka dhonën shëndet, ka udhëzu në islam, ta kam mësu me thmi, të kam mësu me kitë shëndetin, me kom të tuja, me dur të tuja, me sytë të tuja, po nëse një sen nuk e ka normal, ja njësë mua nku për asenin e i haron shumë sen dhe qera që Allahu Subhanahu Teala e ka begatu. E që ka thonë, o Zoti mi dha e 4,000, ma more një, mi dha dhe 4 pjesë trupit, një pjesë ma more falimderimi, ta kam prapti, o Zoti jem dhe unë jam i knaqur me atë caktimin, me këtë musibetin që më ka godit muhe. E që ka thot për nga mele asam se aji cili sprovohet dhe e merë Allahun i thmi, dhe falemderon Allahun i thot me legve, ndërtojen i një shtëpi në gjenet, edhe quen i emërtojen i ata, bejtul hamd, shtëpi e falemderimit.
edhe nuk do të ketë as kush kësej shtëpije, për posa aji cili ka bo sabër, kure kanë godit këtë musibet, edhe ka thonën, ta Allahu tjene dhe ta Allahu dhe të këthejnë. Falimdrimi ta konë Allahu. Pastaj, shikoje dhe me thonë djetari math. Hindi djetari math ta viziton djetari. Masi që ja presin kamën, pasi që i vdes thmija, edhe kur hinë mrenda, e shikon dhe i thot, Wallahi ja Urwa, pasha Allahun o Urwa. Inna ne, la nuridu kës sibak. Thot, Wallahi, ne nuk kërkojnë apiti, që të bohësh garus, atletik, që të vrapojsh, që ashkojsh njerëzve. Po asë nuk kina, prej ti nuk presmi që të bohësh gjyetar, edhe të shkojsh mas drenave, të izojsh, dhe më thonë, kaprullat e shpejt. Po prej ti kërkojna ta kesh mendjen e shnosh, zemrën e pastër, edhe diturien që të ki. Pasi që Allahu ta kalon të i shpirtin, ta kalon të i mendjen e shndosh, edhe ta kalon të i diturien që ajo neve, që ajo na duhet, për ata kina nevoj. E s'kina nevoj për kamën tonë që ti të bëshgara. Ti mundesh edhe me pa atë kamë, me ju ndihmu muslimane. Kështu, thot, u këthi, thot, prapë në harem, në gjamin e pejgamberit alayhissalam, vazhdoj që jep mësim muslimanve, ti mëson njerëzve, duke u mbajt në shkop, duke u mbajt për djemët e ti, duke u mbajt qka për disa shërbetor qka i kishte, me gjithë ata namazin nuk e linte. Një dit i tha një njeri, i tha, pse tha po delti kitë kote namazit po i falë, me gjemat, si kishë hikas një namaz, kurse ti se ki kamën dhe mundë që të rishin shpe, tha vallahi, tha ta ndëgjoj muezinin, e jeni namaz, ta ndëgjoj muezinin, hajdi në shpëtim, e unë e tri, vallahi, dhe kërë ndëgjoj, thot e zonin e muezinit, më kalët një flak, një zarë në trup, nuk mundi unë e tri në shpe, e duke ndëgju e zonin. I shef sot për shemëll, rinien ton, muslimant, ma shumë jën jashtë gjamije, se sa në gjami. Thirë e zoni, e shef një grupi vogli para qip, i përgjigjen ftesës Allahut subhanahu wa taala. Shumë nga tregtarët, shumë nga muslimanët, shumë nga punëtorët i shet që në kohët e namazit ata asnjë nuk i përgjigjen, është një grup i vogël, me i pastirë dhe një mbret, me i pastirë dhe një kryetar kishin shku apo një lojë futbolli. I shet me qindra, me mijë, ndoshta edhe milioni arritën duke shku e kur të vjerë puna në xhamit, domethënë ka hup ajo ambicia, ka hupa jo dëvëtshmërije që kanë pasë musliman që kanë shpresu të këllahu subhanu ta'ala. Që edhe të Allah, o in të tebje, e këthera men fil ardi li udille kanë se bilillah. Nëse shumicën e pason në tokë, kanë me devju nga rruga Allahu subhanu ta'ala. Por kja, musliman ishin të cilët, me të vërtet, ishin të dëvëtshëm, njerës të lidrë për Allahun, njerës të lidrë për gjamiën, njerës të lidrë për ahiretin, dhe sakrifikuan në këtë dunjo për ta gjetë tek Allahu subhanahu wa taala, ashtu siç ishte Urwa ibn Zubair, nxjerrimin e tij, namazin e tij, leximin e Kuranit, dashurinë flak ndaj diturisë dhe shpërndarjen e dinit të Allahut subhanahu wa taala, derisa t'ju thuhet Allahu subhanahu wa taala në xhenet, ja ayyuha an-nafsul mutmainna, o ti shpirt i qetë, o ti shpirt i dorëzuar i Allahut, irji'i ila rabbik, ktheu tek Zoti jet. Radhje të nërdija, i knaqur ti dhe Zoti i knaqur me ti. Fedh khulifi i badi, hin të kropë të mi, ku shanë ropë të Allahut? Pengamert të devotshmit, njërës të mirë, wat khuli gjenneti dhe hin natë gjennetin që e kumë pregadit për ato ropë të mirë. E ti hin në bashkë ma ato ropë të mirë që i kumë zjedhë natë gjennetin që e kumë zjedhë për musliman, për ibadetgjit, për adhurusit të këllahu subhanu tala. Pra lusim Allahu në zvegjel që Allahut në takon me pengamena e selam, me sahabët, me këta tabiin, të djetarë të zgjedhur, njerëzit e mirë, me shahidat, edhe sa shoqëri e mirë që janë, ata e kulu kauli hadha, wa staghfirullaha li wa lakum, fa staghfiru innehu wal ghafur rahim, wa akhiru da'wana, anilhamdulillahi, rabbil alemin. Allahu i shpërblejf për durimin, e shpresojmë të këllahu subhanu wa ta'ala, që të në shpërblejmë për ta minuta që kemi kaluar së bashku në këtë ligjerat, që lusë Allah subhanu tala të në regjistron në peshorën e veprave të mira që t'i gjemë për Allah subhanu tala ditën e gjykimit. Assalamu alaikum, rahmetullahi wa barakatuh. Nëse ka dhe një pyetje mirë, nëse jo për vdekja e Zubejri ibn Awami, dhe më thonë ka ndodhen në vitin 94 si pas hijrit,
ka ndru jetë, dhe më thonë që ishtë thash edhe maherët duke qenë agjerushëm, ka ardhë koha, momentet e vdekjes, si kanë thonën prishë pak se lodhe në moshë shtyme, ku ka ndru jetë, dhe më thonë 67 vjetë, e kanë thonë se dua që ta takoj pejgamberin alayhiselam duke qenë agjerushëm, edhe ka ndru jetë, dhe më thonën në kësej gjendje duke qenë agjerushëm, Urwatu ibn Zubair, tjali i Zubairit, rahimehullahu ta'ala, radiallahu anhu, majmain, Allahu qofti i kënaqur me ata dhe me ne.